Ky është momenti kur personat me aftësi të kufizuar futen në godinën ku do të qëndrojnë në grevurie. Heqja e kempit dhe paketës higjeno-sanitare nga Ministria e Shëndetësisë ka bërë që ditën e sotme rreth 6 persona me aftësi të kufizuar të marrin vendimin drastik për të futur në grevurie. Pavarësisht kërkesave dhe thirrjes së tyre prej afro 2 javësh, asnjë nga institucionet përgjegjëse nuk ka reaguar për t'ju dhënë një arsye për heqjen e kempit, që për ta është jetik. Ne i konsumum gjitha me Ministri Shëndësie, me Shërbim Social, na mashtruan, na gënjin, ta një nuk gëllasë i gjotjetë vetëm grevoris. Bekhtirë kriminisit, ta maj shërëzisht të grev, sepse kjo nuk është greva ime personale ose politike, po është për të njësë i qëtë i shikoni duke kja më sënë gjotë. Sepse bujnë për bukën e gojës, nuk bujnë për gjona luksoze. Kjo ta një unë deklarë greva është hapme, dhe fund direkt në zyrë ta një grevoria. Me lot në sy ata bëjnë thirrje që ministria të mos i heqi të vetmen të ardhur që kanë në këto prag festash. Festat, si vit, janë festat gjaku, jo festa, janë festa me lot, se betë se pos ka të lejkun kërke festën. Ata kanë lejkun, ja hoqë lejkun këtyre që të feston vetë të lumëtër, kurse ne jemi të hidhruar. Ne po vdesin për bukën e gojës, kam të të i bojë kalamorit hajë, bukë. Pire e fundit është, ti them të gjithë me Ministrisë Shëndetësisë, të voj dorë ke fëmijët, mos i hiqi lekun fëmijëve, se është Zoti dhe i fundosi, më shumë. Ata bën lekë, përse këta bën jetën më të zezë. Nuk flasin, nuk dinë se qarë bojnë, është jeta e zezë e këtyre. Prenaj ata të menon dhe më flem i lek të këtyre, po t'jap i lek të këtyre, se këta nuk vjedhin, nuk t'ja qkitin, ta rojnë vetëm me vjërës në vetë. Ditë për ditë që po vim këtu, po kërkojmë drejta që na është mohuar, për prapë jemi pa shpresë, jemi një të drejtë. Me gjitha të neve i bëjmë thire që ta kthejnë kokën i jena invalidët, se ta presin ditët e funit tyre janë vetëm ditët matë zeza që po vim. Ja s'taj mërë dhe menja se këto dojë ndërprisin këtë pension që po marrin. Ta pensionin kanë atë i herën mu që i marrin 5 lekë, ku i qonë lekën dorë, ta gëzohen. Edhe asë gjithjetër nuk kanë. Nuk dinë se ku janë, nuk dinë se qarë bojnë, janë të pavedishëm për zdo lojë problemi që kanë. Ne presim fesat i gëzohen, për ne po i dhërojmë me rasin e fesat të tyre. Që që ka që themë, ta këthejnë kokën i herën mrapa se... Ta që kanë peshen i qeveris, du të shikojmë mirë edhe qarbohet se jemi pa bukë. Neve jemi pensionista për vete, musëm delë për vete pensionin, edhe jo për minë. Kema pe kemi, mu të konë, unë kam linë që katë. Edhe pse thirjet kanë qenë publike prej disa ditësh, as Shërbimi Social në Elbasan nuk ka reaguar për t'ju dhënë të paktën këtyre personave se kush është shkaku i heqjes së ndihmës financiare, por i kanë braktisur duke i lënë në rrugë dhe të uritur. Nga ky vendim i ministrisë preken rreth 160 persona me aftësi të kufizuar në Elbasan.